Știe tofru arkemi, zotin astre deoare, antoar i căsoaile vizie, zotin deoare mirseir. Ne luăm. Amun na tregoș lute, pse e një kundër zoti Demaj, prorektor të Universitetit të Prishtinës? Faleminderit për ftesën. Pra, për ta analizuar zgjedhjen e rektorit të tanishëm, zotit Marian Demaj, duhet të kthehemi dhe të shikojmë se si kanë filluar zgjedhjet e jashtëzakonshme brenda Universitetit të Prishtinës. Mendoj që dhe këtë qëndrim e kemi pasur që nga fillimi, që procesi zgjedhor i jashtëzakonshëm brenda Universitetit të Prishtinës nuk ka qenë i dobishëm për Universitetin e Prishtinës dhe aq më tepër ka dobësuar gjendjen e Universitetit të Prishtinës dhe në arsimin e lartë përgjithsisht. Pra jemi dëshmitar që pas rëzimit të rektorit falsifikator Ibrahim Gashi, ishte krijuar një moment kur kishte mundësi që arsimi i lartë në përgjithësi të reformohej e posaçërisht të përmirësohej gjendja në Universitetin e Prishtinës. Madje ministri i atëhershëm dhe i tashëm Arsim Bajrami